Përshëndetje të nderuar televizionistë, në këtë edicion lajmesh ndër të tjera do të ndiqni. Ilir Meta nuk harroi protestën e munguar të 8 dhjetorit. Presidenti fton shqiptarët në 2 mars në një manifestim në mbrojtje të kushtetutës. Ai paralajmëroi se do të firmos në bulevard dekretin e madh për të shpartalluar atë që e quhen grusht shteti. Ata që kërkojnë popullin e presidentit të WhatsAppit përgatisin paturët e gjera ishte mesazhi drejtuar Ramës. Spartak Brau i quan qesharake e deklaratat e presidentit për grusht shteti, deputetët socialistë dikur përkrahasi Metës tha se Rama nuk mund të bëjë grusht shtetin ndaj Ramës. Sipas tij këto akte i ka bërë opozita e Berishës. Qeveria përmes zëdhënëses kundër përgjigjet ndaj Metës, duke thënë se ai ka frikë nga reforma në drejtësi. Mbetet në burg Astrid Thaçi, grabitësi argjendariste Elbasan dhe i njësërie bastisi e shmedhunë në Durrës e Tiranë. Ai u mbrojt përpara gjyqtarëve duke thënë se ka qenë në efektin e drogës, ndërsa e akuzuara si bashkëpunëtore Adelina Berisha pas lirimit nga gjykata rrëfen për ABC News se nuk ka pasur dieni për veprimtarinë e tij. Arpër Çeka përplaset me tokat e zeza në gjykatën e posaçme duke lëshuar akuza për një proces farsë ndaj tij. Gjykata shtyu vendimin për Çekën e akuzua për trafikimin e 613 kg kokainë nga Ekuadori. Avokatët kërkuan kohë për hapjen e një CD me përgjigje të bisedave mes Çekajt dhe Donaldo Lushajt. Naftëtarët e Ballshit marrin masën ekstreme për të mos pranuar ujin dhe mjekët në ditën e 3 të grevës së urisë. Gjendja shtetërore vjen duke u rënduar, por ata janë vendosur për të mos u tërhequr. Sot përcollën një apel edhe për Gramoz Ruçin, deputet i zonës së tyre. Presidenti Aleksandar Vučić deklaron se Serbia nuk do luftë me Kosovën dhe se vetmi alternativë për paqen është bisedimi. Megjithatë, ai paralajmëron rezistencën të Beogradit përballë planeve për marrëveshje që mund të ofrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Ilir Meta fton shqiptarët në protest më 2 mars në mbrojtje të kushtetutës së vendit. Presidenti paralajmëroi se do të firmos në bulevard dekretin e madh për të shpartalluar atë që ai e quan grusht të shteti. Kreu i shtetit vijoi publikimin e provave të tjera që sipas tij tregojnë planin e mazhorancës dhe kreut të Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani për të kapur kushtetutën dhe për të rrëzuar presidentin. Përplasjet me mazhorancën dhe Ardian Dvoranin gjatë nëntorit të shkuar për emrimin e gjykatën kushtetuese i dhanë fund durimit të presidentit përballë shkeljeve, sipas tij të kushtetutës. Për herë të parë në këta 30 vjet, një kryetar shteti thiri shqiptarët në protest kundër qeverisë, siç kishte bërë deri në ver opozita jashtëparlamentare. Në 8 dhjetor fillon një lëvizje e re, fillon një dhjetor i dytë. Por një ditë pas ftesës për protest, vendi do të goditej nga tërmeti shkatrimtar i 26 nëntorit. Vëmendja e shqiptarëve dhe jo vetëm, për javë të tëra ishte në Durrës, Thuman, Kruj, Shijak e zona të tjera të goditura. Por kur thedhoi përplasjen me mazhorancën, që së fundmi i hoqi të drejtën ekskluzive të betimit të gjyqtarëve kushtetues, kreu i shtetit Ilir Meta nuk e harroi protestën e paralajmëruar. Ne në 2 mars ju presim të gjithëve pasdite në bulevardin Dëshmorët e Kombit, do japim fjalën se shumë shpejt, fal popullit shqiptar, nuk do të ketë vetëm një institucion që është presidenti i Republikës, që është në shërbim dhe mbrojtje të kushtetutës, të interesit kombëtar dhe të interesit publik dhe llogaridhënës përpara popullit shqiptar, po gjitha institucionet që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, edhe kudo pastaj do t'i kthehen popullit shqiptar. Në këtë datë, që në historinë shqiptare njihet si data e beslidhjes së Lezhës së vitit 1444, presidenti paralajmëroi edhe firmosjen e dekretit që do t'u kthejë shqiptarëve institucionet e uzurpuara. Nga data 2 mars, kur do firmoset dekreti i parë kundër grushtit shtetit dhe në shpartallim të plot të grushtit shtetit, pikërisht përpara popullit shqiptar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku do të lidhim një beslidhje për shpartalluar një herë mirë regjimin e oligarkëve të mafiozëve dhe të mafjas ndërkombëtare. Një paralajmërim e pati edhe për kryeministrin Rama. Ata që kërkojnë popullin e presidentit në WhatsApp të porosisin poture të gjëra. Në këtë konferencë, presidenti Ilir Meta publikoi prova të reja të asaj që ai e quan grusht shteti për kapjen e gjykatës kushtetuese. Është kryeministri, datori
frymëzuesi dhe ekzekutori i këtij puçi shtetit dhe ai do të jetë përgjegjësi i parë dhe i drejt për drejt para popullit shqiptar dhe para drejtësisë së re që do të vijë pas triumfit kundër grushtit shtetit. Gjysmë parlamenti, në relacionet e tij, që si gjithmonë shquhet për gënjeshtra dhe mashtrime, thot se kjo nismë, pra për të bërë ceremonitë e betimit nëpër kafene e Buzlanës, ka marrë dhe aprovimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Këshillit të Lartë Prokurorisë, Këshillit të Emri Vendrejtësi. Të gjitha këto përgënjeshtrohen hap pas hapi, në radhë parë nga vetë dvorani. Në fund, presidenti premtoi vimin e publikimit të fakteve të reja. Qeveria ka reaguar për protestën e thirrur nga presidenti Ilir Meta në datën 2 mars, zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali, njëherësh ministrja për marrëdhënien me parlamentin, ngre pyetjen pse Ilir Meta priti konferencën e donatorëve për të njoftuar protestën. Spiropali thotë se tashmë presidentin se ndihmon dot kreu i opozitës, Lulzim Basha, dhe as populli. Sa për grushtin e shtetit, ai ka nisur në kokën e Ilirit, qysh kur nisi reforma në drejtësi, dhe do të vazhdojë sa herë që në konsensus me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, ne miratojmë ligje që atij duken grushta, shkrua në reagimin e saj Spiropali. Ambasadorja e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, bën të ditur se gjatë ditës së sotme ka zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama, presidentin Ilir Meta dhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për të diskutuar mbi zhvillimet e fundit dhe pritshmëritë e Shteteve të Bashkuara. Në një deklaratë për mediat, ambasadorja shprehet se për sa i përket specifikisht konferencës së donatorëve në Bruksel, ne besojmë se ajo pasqyron solidaritetin, mbështetjen dhe dëshirën e komunitetit ndërkombëtar për ta ndihmuar popullin shqiptar në përpjekjet e rindërtimit pas tërmetit. Diskutuam gjithashtu edhe për pritshmëritë, për transparencë dhe llogaridhënie përgjatë të gjithë këtij procesi, thuhet në deklaratë. Ambasadorja thotë më tej se përveç konferencës së donatorëve, në këto takime ka diskutuar edhe për hapat e rëndësishëm që Shqipëria duhet të ndërmarrë në javët e muajit të ardhshëm, duke treguar pjekuri, respekt për institucionet dhe besim në proceset demokratike. Presim që udhëheqësit shqiptar të sillen në mënyrë të tillë që të jetë përgjegjshme dhe për të mirën e popullit shqiptar. Ne e sigurojmë popullin shqiptar se ne do të jemi aty për të vëzhguar dhe kontribuar, përfundon deklarata e ambasadores amerikane në Tiranë. Spartak Brau, një nga njerëzit që dikur udhëhiqte betejën e Ilir Metës kundër Edi Ramës, sot është në llogoren e kundërt. Për krah kryeministrit, Brau thotë se deklarimet e presidentit për grusht shteti janë qesharake dhe absurde. Deklarimet Brau i bëri teksa Komisioni i Sigurisë miratoi akti normativ anti-KÇK. Njeriu me çantën e tij të zezë misterioze, që ishte kudo dhe kurdo pranë Ilir Metës në betejën e tij kundër Edi Ramës dhe në procesin gjyqësor për videon me ta prifti, sot nuk është më për krah presidentit. Spartak Brau nuk i jep asnjë të drejtë Ilir Metës. Edhe kreu të shtetit. Se po bën grush shteti Edi Rama. Është absurde. Si mund të bëj grush shteti Edi Rama kundër vetes tija? Grush shteti bëjnë struktura tjera, bëjnë forca tjera, ka opozita i organizon grushtet e shtetit. Është qesharake. Përse do bëj grush shteti maxhoranca? Për të marrë pushtetin e ka. Komisioni për Sigurinë Kombëtare ishte i pari që shqyrtoi aktin normativ të njohur si anti-KÇK, me të cilin operacioni Forca e Ligjit po punon prej 19 ditësh. Në 91 milion pasuritë të sekuestruara nga policia e shtetit në 2019, fatkesisht, a e dini ju sa ka përfunduar nga ky 90 milion me vendim gjykate në fund? Sa kanë konfiskuar? Është qesharake, zotri. 30.000 euro. Po, 30.000 euro. Kështu që dhe nëse OFL-ja si strukturë e posaçme për ndërmarrë veprime aktive nuk do të ekzistojë, sigurisht që ka organizma të tjerë brenda policisë së shtetit, para të cilëve këta persona do të vinë dhe do të bëjnë pra deklarimin shtesat apo paksimet të pasurisë së tyre. Po, faleminderit, kundër. Akti normative abstenuan vetëm 2 deputetë të opozitës së re, Alban Zeneli dhe Erlind Çarçani. Të tjerët votuan pro, ndërsa Komisioni i Ligjeve do të duhet ta shqyrtojë atë në përfundim përpara se të shkojë në seancë plenare. Opozita ngre pikpyetje për mënyrën se si do të menaxhohen fondet e donatorëve pas tërmetit
nga qeveria. Në një intervistë për ABC News, ish deputeti Edmond Spao dhe përparim Spahiu analizojnë sjelljen e kryeministrit Edi Rama përballë një përgjegjësie të madhe, siç është ajo e rimëkëmbjes së zonave të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Opozita është mirënjohëse për ndihmën e dhënë ndaj Shqipërisë në konferencën e donatorëve në Bruksel, por dyshimin e ka për mënyrën se si do të menaxhohen 1.15 miliard euro, të cilat pritet të vinë si grande dhe hua për të përballuar pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Dyshimin për menaxhimin e fondeve shprehur dhe kryedemokrati Basha kur pyeti qytetarët nëse besojnë tek transparenca e qeverisë për fondet e tërmetit. Për nënkryetarin e demokratëve Edmond Spaho, mbështetja ndërkombëtarëve hodhi poshtë retorikat e Edi Ramës pas çdo refuzimi që merrte për çeljen e negociatave. Ky veprim çfleftëson e hedh poshtë të gjitha të retorik anti-europiane që dëgjuam nga qarqet ndryshme qeveritare në tetor me rastin e moshapjes së negociatave, mungesën e dashamirësisë nga Shqipërisë e tjera të tjera. Edhe për antarin e kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim përparim Spahiu, ndihma e dhënë në drejtim të Shqipërisë është pozitive, por dyshimi lidhet me mënyrën se si Edi Rama po e prezanton solidaritetin për Shqipërinë. Një shumë e tillë, sidomos ajo grant, përveç pjesës kredit, pasi ajo duhet parë, çfarë terma ka, them që është një lajm i mirë për gjithë ekonominë shqiptare. Mosbesimi i mritet te pjesa kur vetë shefi i majorancës, kryeministri, edhe në fjalimin e tij flet me terma politik, flet me terma elektoral, dhe unë them që kjo është frika e madhe që gjithë kjo histori të përdoret elektoralisht, ndërkohë që duhet ndodhi e kundërta, njerëzit janë hall, njerëzit janë me probleme, janë pa shtëpi, janë pa shkolla, janë në një situatë mjaft rëndë, pra situatë njëjtë siç ka qenë pas 26 nëntorit. Për Spaon, qeveria dhe kryeministri Rama duhet të heqin dorë nga retorikat e ditës. Do duhet t'i lënë fjalët, ta lënë retorikën, t'i shtrohen punës, pasi kjo është një çështje shumë e ndjeshme, e theksova janë me dhjetra mira ata të cilët janë me vetëm qiellin si çati dhe kanë nevojë për veprime urgjente dhe të përfundojnë në një kohë sa më të shkurtër. Sipas Spahiut, bankat kanë marrë një risk jo të vogël kur i dhanë besim Edi Ramës, ndërkohë që në 3 muaj nuk ka bërë asgjë për të përmirësuar jetën e të prekurve nga tërmeti. Them që bankat kanë marrë riskun e madh me një kryeministër dhe një qeveri të korruptuar tashmë, e thënë edhe nga institucionet ndërkombëtare, bashkë me Departamentin Amerikan të Shtetit, ku ne rënkohemi në nivele mjaft larta korrupsioni. Pra, frika e madhe është që këto fonde do keq menaxhohen, pasi ajo ka qenë inekzistente dhe në gjithë të periudhë për 3 muajsh, them që ka qenë pritje vetëm këtyre fondeve dhe nuk ka qenë aft të menaxhoj ose zero aftësi menaxhimi me çdo lloj formati financiar për nisjen sa më herët të kalimit të saj situate të rëndë që u kriju nga tërmeti. Në konferencën e donatorëve të zhvilluar në Bruksel, në ndihmë të Shqipërisë u dhanë 1.15 miliard euro, prej të cilave 482 milion grande dhe 667 milion euro hua nga bankat ndërkombëtare. Një ditë pasi Lulzim Basha u dha dakordsim për të avancuar me amendamentin e tyre për krijimin e grupimeve politike brenda koalicionit zgjedhor. Aleatët e opozitës sqarojnë formulën se si do të ndajnë mandatet parlamentare në zgjedhjet e ardhshme. Në një intervistë për ABC News, Agron Duka, Fatmir Mediu dhe Nard Ndoka sqarojnë arsyet pse u kërkua një formulë re për koalicionet dhe çfarë synohet të arrihet me këtë vendimarrje. Pasi nuk mundën të imponohen me idenë e tyre për ndryshimin e sistemit, aleatët e Partisë Demokratike kanë gjetur formulën për të vendosur drejtësi brenda koalicionit opozitar. Një ditë pasi morën dakordsinë nga Lulzim Basha për të avancuar me amendamentin e tyre, aleatët e PD, Duka, Mediu e Ndoka sqarojnë pse kërkojnë që para zgjedhjeve të jenë pjesë e grupimeve politike brenda koalicionit opozitar. Ne kemi kohë që kemi paraqitur një amendament të cilën duam që opozita ta çojë në atë komisionin për të bërë reforma zgjedhore. Dhe është shumë i thjeshtë, do thotë që koalicionet politike të mund të lejojnë edhe grupime politike, jo vetëm parti të veçanta. Ne shohim të paktën si një shenjë ndryshimit real edhe të përfasimit, edhe të përmirësimit
asa mund të jetë ky ndryshim në kodin aktual. Subjektet politike që hynë në zgjedhjet parlamentare, në bazë të votave që marrin nga qytetarët, në grupime apo si subjektet veçanta të kenë mundësi që të përfaqësohen në parlament. Pra, as mos t'i marrë një subjekti, as mos t'i marrë një subjekt tjetër produktin e tyre elektoral, se prandaj hyn në zgjedhje. Formula e re shihet si një mundësi për të maksimalizuar votën brenda koalicionit opozitar dhe përmes garës së brendshme që do të kenë forcat politike. Ne kemi bërë një propozim, i cili është mjaft konstruktiv, në fundit edhe e ndryshon pjesën e këtij kodit zgjedhor, duke e bërë atë më fleksibël, duke e bërë atë më përfaqësues, duke i dhënë mundësinë që partitë politike të garojnë edhe brenda koalicioneve. I jepet një gjys sistemi, po themi, me një element konkurrence që fundit i jep një farë drejtësie këtij lloj sistemi i cili për cilin të gjithë kemi opinionin që duhet ndruar. Opozita është e përqendruar në përmbylljen e reformës zgjedhore, ndërkohë që aleatët e demokratëve janë të ndarë kur bëhet fjalë për një zgjidhje politike që mund të vinte nga një marrëveshje Rama-Basha. Marrëveshje individuale, për mendimin tim, asnjëherë nuk mund të jenë efektive. Ne kemi një shembull negativ, kështu që unë mendoj që nëse bën marrëveshjet, duhet bën marrëveshje institucionale, të cilët nuk duhet kënaqin interesa individuale apo grupimesh politike, por fundit të jetë një marrëveshje që të ketë një produkt pozitiv për të gjithë popullin shqiptar. Ne kemi parashtruar një kërkesë për marrëveshje, për një qeverisje kujdestare përpara 100 ditë para zgjedhjeve. Edhe vetë procesi i reformës zgjedhore, apo dhe 9 pikat e Bundestagut gjerman janë element bazë për një marrëveshje më të gjerë. Unë nuk kam qenë asnjëri i idesë që dy individ zgjidhin gjithë problemet, asnjë çështje të caktuar zgjidh gjithë problemet. Shpresoj vetëm të faktori ndërkombëtar, tek agenda e Bundestagut gjerman së parit, e cila e detyron Ramën për të vazhduar këtë agendë dhe ai nëse nuk do ta vazhdon do të jetë funi i tij politik me turp. 15 marsi është afati finali përcaktuar nga tryeza politike për të përmbyllur reformën zgjedhore, ndërkohë që aleatët e opozitës kanë kërkuar që në pamundësi për të bërë ndryshime në sistem, të miratohet amendamenti i tyre për grupimet politike në koalicionet zgjedhore. Operacioni Forca e Ligjit i kërkon justifikimin e pasurisë ish biznesmenit lojrave të fatit Ervis Martine në hetim për ngjarjen e 4 tetorit 2018 në një lokal në ish blok. Formulari i deklarimit të pasurisë u shkoi edhe 2 vëllezërve, Arben dhe Valentino Kaçorri nga Tirana, të dënuar në Itali për vrasje. Ish biznesmeni i lojrave të fatit Ervis Martine, i njohur për policin nga disa ngjarje kriminale, si dhe 2 vëllezrit Koçerri nga Tirana të dënuar në Itali, janë shinjestra e radhës operacionit Forca e Ligjit. Të treve u kanë përritur formulari për justifikimin e pasurisë që dyshohet se ka ngritur nga aktivitetet kriminale. Emri Ervis Martinaj të shlakuar për përfshirjen në disa ngjarje të rënda kriminale. Ish biznesmeni i lojrave të fatit u përfshirë në përplasje me armë në ish blok më 4 tetor të 2018-s, ku ai mbeti i plagosur në qafë ndërsa u vram miku i tij Fabiol Gaxha dhe u plagos Elio Hato. Martini la qelin e burgu 302 vetëm 7 muaj pas arrestimit për shkak se prokurori nuk gjeti prova për ta mbajtur në qeli. Arbërçeka e përplasjet me tokët e zeza në gjykatën e posaçme duke lëshuar akuza për një proces farsë ndaj tij. Me kërkesë të avokatëve, gjykata shtyu dhënën e vendimit për pronarin e Arbi Garden, i akuzuar për trafikimin e 613 kg kokain nga Ekuadori. Procesi po ndiqet edhe nga përfaqësues të ambasadës amerikane. Arbërçekaj nuk e dëgjoi sërish shqiptimin e gjyqtarëve për dënimin ndaj tij. Në seancën ku shpresoi të paraqitej mbrojtja dhe të jepej vendimi për të, për akuzën e trafikimit të 613 kg kokain nga Ekuadori, pronari Arbi Garden debatoi në sallë me togat e zeza. Ai u tha gjyqtarëve se janë të interesuara ta mbyllin sa më parë këtë proces fars, pasi nëse do të ishte hetuar siç duhet, sot do të ishte tjetër kush në burg. Debati u ndoq edhe nga një përfaqësues i ambasadës amerikane në Tiranë, i thirrur në seancë me kërkesë të Arbërçekajt për të monitoruar procesin.
Arbërçekaj këmbgul që operacioni është dekonspiruar dhe nuk janë vënë në dispozicion një sër provash, siç janë pamjet filmike të momentit kur është arrestuar Donaldo Lushaj. Avokatët e Çekajt kërkuan shtyjen e seancës duke pretenduar se njëra nga CD-t me bisedat e përgjuara në WhatsApp mes Arbërçekaj dhe Donaldo Lushajt nuk hapet. Por kryesuesja e seancës Daniela Shirka tha se kjo CD i është vënë në dispozicion prej kohësh palës mbrojtëse. Gjithsesi gjykata vendosi t'i japë të drejtë avokatëve që kjo CD të hapet me programet kompjuterike të gjykatës. Avokatët deklaruan gjithashtu se prokurori ka bërë një kërkesë në blok për të treja akuzat pa specifikuar vitet e dënimit për secilën vepër penale. Ndërsa prokurori Edvin Kondili sqaroi se për akuzën e grupit të strukturar kriminal ka kërkuar 5 vite burg. Për trafikim të drogës dhe kryen e veprave penale nga organizata kriminale ka kërkuar 16 vite burg. Si përfundim, në bashkim të dënimeve, organi akuzës ka kërkuar 21 vite burg për Arbërçekajn. Procesi gjyqësor në ngarkim të 3 të pandeure po zhvillohet me procedura të shkurtuara dhe atyre ulet 1/3 i dënimi që do të vendosë gjykata. Gjykata e Durrësit ka vendosur masën burg pa fat për Astrid Thaçin, i akuzuar si autori grabitjes së argjentarisë në Elbasan dhe disa vjedhjeve të tjera në Durrës e Tiranë. 27 vjeçari ka shpërë pendes, duke deklaruar se të gjitha grabitjet i ka kryer në efektin e lëndëve narkotike. I është quajtur skifteri që terrorizoi për një javë me radhë qytetarët e Durrësit, Tiranës dhe Elbasanit, do të qëndrojë në qeli. Gjykata e Durrësit caktoi masën e sigurisë arrest në burg pa afat për Astrid Thaçin, dyshuar për 8 grabitje, atë të argjentarisë në Elbasan, pikës së kreditimit në Durrës, si dhe plagosjen në shtëpinë Tereziu në qytetin bregdetar. Gjatë zhvillimit të seancës, i riu shfaqi pendes. Jam shumë i penduar për veprimet e mia. Nëse do të riktheja kohën pas, nuk do të merresha me këtë punë. Mbi të gjitha isha nën efektin e lëndëve narkotike. Kam bërë gabim shumë të madh dhe kam abuzuar shumë, që në momentin kur ndodhi plagosja u pendova. Nga sikleti dhe nervat, kreva dhe vjedhjen e argjentarisë. Të gjitha veprimet penale i kam kryer i vetëm. Në vitin 2007 u arrestova në Itali. Në muajin nëntor u lirova nga burgu. Në seancën për caktimin e masës së sigurisë ishte edhe mikja e tij, Adela Berisha, e cila deklaroi para togave të zeza se nuk ka qenë në dijeni të veprimeve të Thaçit. Gjykata e Durrësit e la të lirë 20 vjeçaren dhe në masën e detyrim paraqitjes për përkrahje të autorit të krimit. Prokuroria ka paraqitur në seancë të gjitha provat që kanë në ngarkim të 27 vjeçarit. Organi i akuzës i ka moshuar faktit se janë të dokumentuara me prova shkencore të gjitha grabitjet. Gjithashtu ka përgjime dhe pamje filmike, pasi 27 vjeçari që pas grabitjes së supermarketit në Durrës ka qenë në vëzhgim nga policia. Astrid Thaçi akuzohet për vjedhje me armë mbetur në tentativë, plagosje e rënd me dashje, vjedhje me dhunë, vjedhje e bankave dhe arkave të kursimit. E akuzuar si bashkëpunëtore e grabitësit serial Astrid Thaçi, Adela Berisha rrëfen për ABC News se nuk ka pasur dieni për vjedhjet që ai ka kryer. Ajo tregon se si është njohur me 27 vjeçarin me cilin thot se kishte një muaj gjysmë e lidhur. Kjo është Adela Berisha, mikesha e Astrid Thaçit, e cila pas seancës gjyqësore të mbajtur në Durrës ka dhënë një intervistë ekskluzive për ABC News. Ajo tregon se çfarë lidh me grabitjen rekordmen të muajve të fundit. Unë thjesht kam një muaj gjysmë lidhje me atë, nuk kam asgjë me Astridin. Thjesht nuk e njihsha për shkakun se çfarë robi ishte ky, çfarë bënte, dhe s'mintereson. Adelën e vret opinioni publik. Njerëzit nuk kam që të folin keq për mua, na për revista, na për Facebooka, na për gjëra, sepse unë si kam asi hak as hile, kupton, s'kam lidhje fare. Unë nuk i njihsha atë se çfarë bënte. Edhe pse policia e konsideron bashkëpunëtore dhe gjykata i dha masën e sigurisë detyrim paraqitje, 20 vjeçaria thot se nuk ka dieni për grabitjet. Ja. Thjesht që më merrte në telefon me privat me gjëra kështu që dilça pisha kafe. Kjo po me dienin atit nuk kam qenë fare. E pyetur për grabitjen e fundit në kërcënimin e armës të Astrid Thaçit në Elbasan dhe arrestimin e tij disa orë më vonë në zonën e kombinatit, teksa ishte shoqëruar me Adelën, kjo e fundit tregon se si u gjet në të njëjtin lokal. Aty nuk kisha se ç'të bëja, se unë sapo ula në kafe dhe nuk i dija se ç'a bënte ky. Pastaj e kam shpjeguar policisë aty kur arrestuan. Ai ka premtuar Astrid Thaçi unaz Adelës, siç dhe është përfolur së fundmi? Jo, ne thjesht që kena pas edhe më ka thënë që me të shkojmë gjërat më shumë, kupton, për diçka më të shumti. Adela Berisha,
nuk ka mohuar asnjë moment marrëdhënien e ngushtë dashurore që ka me grabitsin e dhunshëm, por ka përjashtuar përgjatë gjithë intervistës veten e saj si bashkëpunëtore. Madje tha se nuk ka patur djeni për asnjë nga aktet e tij të paligjshme. Gjykata e Shkodrës ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg pa afat për të dyshuarit e grupit Bajri. Dosja u transferua në Shkodër pasi SPAK-u shpalli mos kompetencë për hetimin e saj. Në burg do të vazhdojnë të qëndrojnë Ilir Bajri, Safet Bajri, Behar Bajri, Asmer Bilali, Sirian Aliaj dhe Erma Plaku. Gjithashtu u vendos që bashkëpunëtorja e Behar Bajrit, Jonida Murati, të qëndrojnë në masën arrest të shtëpie. Gjykata caktoi masën detyrim paraqitje për mjekun Senat Hallunej, krye infermierën në Spitalin e Shkodrës Florin Hoxha, si dhe financierin Mira Nikaj. Antarët e grupit Bajri u arrestuan në kuadër të operacionit Oaz. Sipas hetimeve, antarët të këtij grupi në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë përfituar shumë parash nëpërmjet kanosjes dhe shtrëngimit ndaj dy shtetasve, akuzë e cila është rrëzuar tashmë nga SPAK. Ish deputeti i Partisë Demokratike Kleviz Balliu ka dalë përpara gjykatës penale të Tiranës, lidhur me akuzën për bllokimin e rrugës në zonën e Astirit gjatë protestës kundër shembjes së banesave. Pas shtyrjes së seancës paraprake, Balliu tha se nuk trembet përballë asnjë presioni. Shihni antarët e opozitës, kolegët mi, qoftë unë dhe shumë të tjerë, apo gazetarë të cilët enden dyerve të gjykatave tek vrasës, tek njerëz të dënuar për krime të rënda, njerëz të dënuar përjetësisht në përburgje, lirohen nga gjykatat, sepse lirohen me urdhër të Edi Ramës, kumbarit krimit organizuar. Këta qytetarë, mua dhe shumë të tjerë në përgjykata, nuk i sjell ligji, nuk i sjell kushtetuta, por i sjell Edi Rama me urdhra politik. Pse nuk funksionon ligji kur vjedhin 40 milion euro tek Unazare? Pse nuk funksionon ligji kur ke një tender fiktiv dhe korruptiv ku kandidojnë vetëm 2 kompani dhe njëra bën ofertë zero? Pse nuk funksionon ligji për ata që kanë vjedhur votat dhe janë kapur në përgjime? Pse nuk janë këta njerëz në përgjykata? Sepse këtu s'ka drejtësi.